Sot ndalemi edhe tek këmbimi valutor për të parë se si këmbehen valutat mëngjesin e sotëm dhe për të kuptuar tregun e monedhave në vendin tonë, nëse kanë pësuar ulja apo rritjet e ndjeshme të tyre. Si thua Dimegi? Nuk për jam, shembull, ju si borçarqe ndjeni domethënë kur ulet dollari, kur ngrihet, ndjeni keni një nuhatje të frikshme për lekun. Si mendon ti? Unë tek euro mendoj që jemi më mirë, ne, po ti vazhdo të thosh dollarin dhe unë nuk të kundërshtoj dot, kjo është problemi. Po ju jeni, eurot janë të tjerë me gjithë që janë më mirë se juve. Kush për shembull, kush ka nga qytetet e tjera plot që janë më mirë se ju në euro. Ju jeni për dollarin. Okej. Sot dollari ka pësuar një rënje të konsiderueshme në krahasim me javën e kaluar, teksa ka arritur në vlerat e blerjes nga pikat e këmbimit valutor në 106.3 lek, ndërkohë që shitet me 107.4 lek nga pikat e këmbimit valutor në krahasim me javën e kaluar, ka një zhvlerësim me të paktën 2 lek, teksa arriti dhe në vlerat e 109 lekve në fillim të javës së kaluar. Pra ka patur një zhvlerësim të konsiderueshëm të dollarit në krahasim me lekun shqiptar, ndërkohë që edhe euroja është në nivele të ulta, ditën e sotme blihet nga pikat e këmbimit valutor me 113.9 lek. Në fakt, kjo luhatje dhe ky trend negativ i euros nisi që në mesjavën e shkuar, ndërkohë që aktualisht kanë mbetur në të njëjtat nivele. Praktikisht në të hënën e kaluar ishte në vlerat e 114.7 lekve, ndërkohë që sot është 113.9 lek në blerje nga pikat e këmbimit valutor, ndërkohë që në shitje këmbehet me 114.5 lek. Franga zviceriane ka pasur një vlerësim të lehtë në krahasim me javën e kaluar, teksa sot blihet nga pikat e këmbimit valutor me 115.2 lek, ndërkohë që shitet me 116.1 lek. Poundi britanik sot blihet me 128.2 lek, ndërkohë që shitet me 129.5 lek. Edhe poundi britanik ka luhatje, ndoshta më të theksuara nga të gjitha monedhat e tjera që këmbehen në vendin ton, teksa javën e kaluar ka arritur dhe në nivellet e 130 lekve në blerje, ndërkohë që sot është në nivellet e 128.2 lekve. Gjithsesi, trendi momental i poundit britanik është në të njëjtat nivele, pra pritet që të jetë edhe në këtë javë në të njëjtat kushte dhe në të njëjtat vlera. Ndërkohë, euroja ka trend aktual të momenteve të fundit në tregun ndërkombëtar të valutave, trend në rritje. Pra, me aq sa mund të sugjerojmë ne si amator, është se mund të ketë një rritje të euros në ditët në vijim, duke qenë se edhe dollari është zhvlerësuar ndjeshëm, ndoshta monedha e euros dhe politikat e Bashkimit Evropian do të çojnë në një normalizim të niveleve të euros, të paktën në këtë javë, duke parë pra që edhe dollari është zhvlerësuar ndjeshëm.